Ai do të mbuloj me pendet e ti dhe do të gjesh stre në nënkrahet e ti. Besnikëria e ti do të të shërbej si mburoj dhe parzmore. Ti nuk do të kesh frik nga të merri i natës, sa nga shigjeta që fluturon ditën, as nga murtaja që endet në terë, as nga shfarosja që bën kërdin në mesdit. Një mi do të bijen në krahun tënd dhe 10,000 në të djathën tënde, por aty nuk do të afrohet. Mjafton që ti të këqyrish me sytë e tu dhe të shikosh shpërblimin e të pabezvet. Duke qenë se ke thënë, o Zot, ti je streha ime dhe ke bërë shumë të lartin strehen tënde, nuk do të të gjej asnjë e keqe, asnjë plagë nuk do t'i afrohet çadresate, sepse ai do të urdhëroj engjëjt e tij të të ruajnë në të gjitha rrugët e tua. Ata do të të mbajnë në duart e tyre me qëllim që ke mbajtur të mos pengohet nga ndonjë gur. Ti do të ecësh mbi luanin dhe gjarprin helmues, do të shkelesh luanin e vogël dhe kuqedren. Duke qenë se ai ka vënë mbi mua dashurinë e tij, unë do ta çliroj dhe do ta çoj lart në vend të sigurt, sepse ai e njeh emrin tim. Ai do të më kërkojë dhe unë do t'i përgjigjem. Do të jem me të në fatkeqësi, do ta çliroj dhe do ta përlevdoj. Do të ngop me jetë të gjatë dhe do t'i tregoj shpëtimin tim. Amin. E vërteta është se njerëzit, sikur na thot fjala e Perëndis, në kohrat e fundit do të mpaken nga frika dhe nga pritja e gjithçkaje që do të vijë pra në kohrat e fundit. Erdhi pra arriti koha që dhe vi koha kritike, në të cilën fjala e Perëndis ka profetizuar se kohrat të këqia dhe kohrat të vështira do t'i stërmundojnë njerëzit në çdo stat të jetës e tyre dhe akoma edhe në të gjitha hollësit e jetës e tyre, ashtu si me kati të të arri kulmin pabesia si gagren do të shtrihet në shpirtrat e njerëzve dhe padrejtësia e njerëzve do të shtohet dhe kështu njerëzit do të bëhen gjithnjë dhe më të ngurt, gjithnjë dhe më të egër, gjithnjë dhe më të ashpër dhe gjithnjë dhe më sulmues. Dhe kjo është një e vërtet të cilën sot e rrojmë ose jetojmë dhe do të vazhdojmë ta jetojmë gjithnjë dhe më tepër edhe këtu në atë dheun tonë, por edhe në të gjithë botën. Nuk flasim tani për 2/3 e planetit tonë që jeton në gjendje tragjike duke patur mungesa të çdo lloj gjendjet, por flasim për 1/3 e planetit tjetër ku njerëzit janë më të qytetëruar dhe më në begati, por pavarësisht se këto karakteristika shtohen, besimi tek njerëzit shuhet dhe pabesia drejtohet dhe zmadhohet si një mal i pakalueshëm nga njerëzit. Por e falenderojmë Perëndin sepse në këtë botë ekziston një pjesë e vogël e njerëzve tek çdo besim fetar, tek çdo vend, në çdo qytetërim, është një pjesë e vogël njerëzish të cilët e kthejnë shikimin e tyre tek Ati qiellor, që pranojnë Jezu Krishtin se Perëndia e ka dërguar për shpëtimin e njerëzve. Pra pranon se fjala e Perëndis, biri i Perëndis i vetëm lindur, u dërgua dhe nuk e kurseu atë Perëndia në mënyrë që duke ardhur këtu në tokë, nga njëra anë të predikoj misteret e mbretërisë së qiellit ku askush tjetër nuk i njeh, sepse është i vetmi që zbriti nga qielli. Dhe nga ana tjetër, mësimin e ri, ungjillin e Jezu Krishtit, nëpërmjet të cilit shpëtohemi, në qoftë se qëndrojmë në te dhe në qoftë se ecim në të përditshme në tonë si pas fjalve të shenjta dhe fjalve që japin jetë të Jezu Krishtit.
dhe përfundimisht pra e dërgoi Jezu Krishtin, t'i çliroi njerëzit ku me të drejtë ishin të robëruar nga djalli dhe Satani për shkak të mëkateve të tyre, të paullsive të tyre, të paditurisë së tyre, sepse fjala e Perëndis thërret duke thënë se populli im humbet për shkak të mungesës së diturisë. Pra të çliroi ata që me të drejt janë në robëri, t'i çliroj në përmjet Jezu Krishtit, të lidh të fortin, të lidh djallin pra, ku me i fort se ai është Jezu Krishti. Dhe kështu do të arrihet që të kemi një pjesë të vogël të njerëzve pra që pranuan Jezu Krishtin si shpëtimtar, si çlirimtar, dhe që thirren emrin si pas fjales se Perëndis, emrin e Krishtit, dhe kështu Krishti e shpëtoi pra këtë pjesë të vogël të njerëzve dhe i vendosi në kishën e ti. Por ky popull, sikurse dhe e përshkruan fjala e Perëndis, një komb i shenjt, një priftëri mbretërore, një popull të cilin e bleu Perëndia nga mëkati dhe e kaloi, e hoqi nga errësira dhe vendosi në dritën e shenjt të ti me qëllim që t'i shpreh gjërat e pëlqyeshme këtij populli. Dhe kështu ky popull rën dhe merr frymë pra në këtë botë, në këtë botë që prishet, dhe është sikur se tham se kjo botë është e mbushur me udhkryqe, qoftë për sa i përket ambientit, qoftë për sa i përket ekonomisë, në udhkryqe nuk ka shpëtim. Qofshin e ligjet shoqërore, qoftë sistemet politike, në udhkryqe të plota, pra duke mos mundur të gjenë ndonjë rrugdalje në çdo hollësi të jetës së njerëzit. Ashtu sikur se dhe kishte profetizuar përpara mira vitesh fjala e Perëndis, fjala frymëzuese dhe e vërtetë, dhe veçanërisht sikur kishte dhe sikur thot fjala ose ungjilli i Perëndis që u shkruajt nga njerëz të shenjt, të drejtuar nga fryma e shenjt, nga ato njerëz të kishës së parë apostolike, të asaj kishe të bekuar. Ky popull pra rën në një ambient të tillë sigurisht, por është i vetmi popull që ka mundësi të hyjë nëpërmjet fjalës së Perëndis, të hyjë dhe të gjej rrugdaljet në çdo udhkryq dhe të gjej çdo zgjidhje në çdo problem. Jo me mundësinë, zgjuarsinë, forcën e tij, mençurinë apo çfarë do tjetër forcët apo pushtetit që mund të ketë njeriu, por me anë të një fryme të përulur njeriu, të një njeriu me një zemër të butë sigurisht, dhe të një njeriu i cili ka frikë përpara fjalës së Perëndis së shenjtë, ka frikë se mos e bën Perëndin të pakënaqur, duke ditur se fjala e Perëndis thot pyet dhe përgjigjet, duke thënë se kush është kaq i mençur që të mund të njohë zgjidhjen e të gjitha gjërave. Dhe vetë fjala e Perëndis përgjigjet duke thënë se njeriu të cilin Perëndia e ndriçon, pra e ndriçon mendjen e tij, njeriu të cilin Perëndia i mëson rrugën e të cilën duhet të ecë në jetën e tij familjare apo në jetën e tij personale, njeriu të cilin Perëndia e këshillon dhe njeriu të cilin Perëndia si atë e mburon, e mbron më fal dhe e ndihmon. Dhe ai njeri nuk është tjetër veç se ai që e nje gjendjen e vet, duke thënë se jam i vogël, jam i pafortë, dhe se çfarë do të mirët që ka është dhuratë nga Perëndia, sepse është e shkruajtur, çdo dhënje e mirë dhe çdo dhuratë e përsosur është e dhënë nga qielli që zbret nga Ati i dritës. Pra e nje se çfarë do të mirët që ka Perëndia ja ka dhuruar, dhe çfarë do gabimi që të ketë bërë në jetën e tij, ai vetë e ka zgjedhur që ta bëjë një gabim të tillë. Pra ky njeri e nje
dhe e din se ka zgjidhje në të gjitha problemet, se ka mbrojtje, është i mbrojtur nga çdo vështirësi, nga një Perëndi i plot fuqishëm, nga një Perëndi shumë i mirë dhe shumë i zgjuar, i cili nuk është i largët, por nëpërmjet Jezu Krishtit banon në njeriu, pra brenda njeriu, ashtu sikur se na siguron fjala e Perëndis duke na thënë se ju jeni tempull i frymës së shenjt, sepse fryma e shenjt banon në ju. Kështu pra edhe ne sot me hirin e Krishtit do t'i afrohemi, do t'a prekim ligjin e përsosur të lirisë që është fjala e Perëndis dhe të dallojmë në te, pra në këtë ligj ose në fjalën e Perëndis, të shohim se çfarë mund të bëjë Perëndia në jetën tonë dhe se çfarë duhet të bëjë Perëndia, ose më falni, se çfarë duhet të bëjmë ne përpara Perëndis në mënyrë që të mund të çlirohen fuqit qiellore, me duke u drejtuar, duke na bekuar gjithë secilin nga ne. Perëndia kërkon një marrëdhënie të përhershme me njeriu, kërkon që të dim ne se pa lutje dhe pa kërkuar, përgjigje nga Perëndia nuk vjen, sepse është e shkruajtur se Perëndia është dhe bëhet shpërblyes tek ata që e kërkojnë dhe jo tek ndonjë tjetër karakteristik njerëzore. Përfundimisht, Perëndia kërkon nga ne që të mvaremi plotësisht nga ai, do të thënë të kemi besim, shpresë dhe dashuri, sikur do t'i shohim pak më vonë, dhe veçanërisht një besim të plot që të besojmë jetën tonë dhe veten tonë tek ai. Për këtë arsye, vjen në përmjet fjales së ti të vërtet, vjen në siguron duke në thënë se kush banon në nështrehen e shumë të lartit, atëherë vetën aji pushon në hijen e të plot fuqishmit. Atëherë pra, Perëndia nuk dëshiron që të ketë njerëz që adhurojnë kalimthi, por dëshiron njerëz që të kenë marrë një vendim të patundshëm dhe të palevizshëm, që të qëndrojnë në praninë e tij gjithmonë. Dhe atëherë ky njeri i tillë, i cili banon në nështrehen e shumë të lartit dhe pushon në hijen e të plotfuqishmin, do të thotë me besim tek Perëndia, thotë se ti je streha ime, ti je kështjella ime dhe te këti do të besoj. Pra është një lutje besimi dhe është karakteristika e parë që donë Perëndia tek njeriu, sikur se është e shkruajtur besimi, shpresa dhe dashuria dhe më madhe nga këta dashuria. Pra i besoj Perëndis dhe rrëfej për para çdo fuqijet se ai është streha ime dhe kështjella ime, dhe për këtë arsye unë, më fali, i përgjigjet Perëndia këtij njeriu duke i thënë se unë do të çliroj nga laku i gjuetarit të shpendëve dhe nga mortajat vdekjeprurëse. Unë me pendët e mia do të mbuloj dhe do të gjesh strehë nën krahët e mi, sepse besnikëria ime është për ty mbroj dhe parzmore. Nuk do të kesh frikë me nga të merri natës, as nga shigjetat që fluturojnë ditën. As nga murtaja që jetën në terë, as nga shfarosja që bën kredin në mesditë, sepse 1000 do të bie në krahun tënd dhe 10000 në të djathën tënde, por aty nuk do të afrohet asnjë. Nga larg ke për t'i parë të gjitha këto dhe ke për të parë nga larg të pabesin dhe shpërblimin që i jepet atij. Në qoftë se e kthen besimin tënd tek Perëndia në emër të Jezu Krishtit dhe në përmjet frymës të shenjt, atëherë thot Zoti se do të të mburoj dhe mburoja e ti do të jetë e plot në ty. Besimi ndaj Perëndis, pra besimi yt tek Zoti, besimi yt tek Jezu Krishti
se besimi është një diçka që besohet, por nuk besohet, është një gjë që besohet që nuk e shikon, por e beson. Siç përshkruan Ungjilli i Jezu Krishtit. Në qoftë se pra e mbledhim mendjen tonë në fjalën e Perëndis dhe e pranojmë fjalën e Perëndis si frymëzuese që është dhe si e vërtet, atëherë na siguron Perëndia duke na thënë se në qoftë se i beson Perëndis, jeta jote dhe familja jote do të jetë në mbrojen e plot të Perëndis. Asnjë e keqe, thot Zoti, se s'ka për të të gjetur. Nuk e di se çfarë do të bëhet dhe nuk e di se si do të bëhet, por unë e di se është e shkruajtur, se të gjitha këto gjëra që rrojmë sot kanë për të ndodhur, se pastaj do të vijë fundi. Të gjitha kanë për të realizuar, të gjitha sa janë të shkruajtura kanë për të ndodhur. Rrugë kryqet do të bëhen gjithnjë dhe më të vështira, kohrat do të bëhen gjithnjë dhe më të keqia, dhe njerëzit do të bëhen gjithnjë dhe më të ngurt, më të ashpër, por dhe njëkohësisht të friksuar. Do të mpaken nga frika për nga të keqiat që po vinë. Por fjala e Perëndis na siguron sot duke na thënë, në qoftë se besimi yt është i kthyer tek Perëndia në përmjet Jezu Krishtit dhe frymës të shenjt, në përmjet fjales e Perëndis, atëherë do të jetë e sigurt nga Perëndia mbrojtja jote. Dhe kjo nuk bëhet për herë të parë, për kështu vepron Perëndia. E dyta tek paragrafi 9. Duke qenë se ke thënë, o Zot, ti je streha ime dhe ke bërë shumë të lartin strehen tënde, nuk do të të gjej asnjë e keqe, asnjë plag nuk do t'i afrohet që adresate, sepse ai do të urdhëroj engjëjt e tij të të ruajnë në të gjitha rrugët e tua. Ata do të të mbajnë në duart e tyre me qëllim që këmba jote të mos pengohet nga ndonjë gurë. Ti do të ecësh mbi luanin dhe gjarprin helmues. Do të shkelesh luanin e vogël dhe kuqedrën. Pra karakteristika e dytë është shpresa. Në qoftë se shpresa jote është vetëm në Jezu Krishtin dhe jo të shpresosh tek njerëzit apo tek gjendjet njerëzore, tek njerëzit të shpresosh tek njerëzit e fort, tek pasurit, tek pushtetet, në qoftë se drejtohemi dhe sot duhet ta bëjmë këtë, vëllezër dhe motra, ta drejtojmë besimin ton tek Perëndia dhe të drejtojmë shpresën ton tek Jezu Krishti Zoti jon. Atëherë garantohet Perëndia na garanton siguri. Në besimin na garanton mbrojtjen, në shpresë na garanton sigurinë. Të sigurt. Nuk e dim se si do të shtjellohen gjërat. E shohim se e vështirë është jeta e njeriu tani dhe tutje. Problemet shoqërore, turbullirat shoqërore gjithnjë do të shtohen. Njerëzit do t'i humbin shpresat dhe do të shtohen shumë këto lloj njerëzish. Do t'i humbin shpresat njëri ndaj tjetrit dhe të gjithë së bashku. Vetëm ai që i beson Perëndis do të gjendet në mbrojen e port e plot të Zotit dhe vetëm ai që shpreson në Jezu Krishtin rron në siguri. Jo sepse e themi ne këtë, por sepse e thot fjala e Perëndis. Dhe ne i besojmë fjales e Perëndis. Amin. Besojmë vetëm në fjalen e Perëndis dhe shpresojmë vetëm në fjalen e Perëndis. Por thot dhe diçka tjetër akoma, tek paragrafi 14. Duke qenë se ai ka vënë mbi mua dashurinë e tij, unë do t'a qliroj dhe do t'a qoj lartë në vend të sigurt, sepse a e njeh e emrin tim.
Ai do të më kërkoj dhe unë do t'i përgjigjem. Do të jem me të në fatkeqësi. Do t'a çliroj dhe do t'a përlevdoj. Do t'a ngop me jetë të gjatë dhe do t'i tregoj shpëtimin tim. Në qoftë se tani përparojmë pak më lartë dhe vendosim dashurin ton në Jezu Krishtin, në Zotin ton, ashtu sikur se është urdhri i parë që thot ta duash Perëndin tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë mendjen tënde dhe me gjithë forcën tënde. Në qoftë se do të kthejmë dashurin ton drejt për së drejti, drejt fytyrës së Jezu Krishtit, atëherë jo vetëm që ka për të na çliruar, por edhe ka për të na lartësuar në atë, në këtë ambient në të cilin rrojmë, për lavdi të emrit të Tij të shenjtë. Pra, në mes të errësirës do të ndriçojë dritja. Në errësirën e kësaj bote, Krishti thotë se ju jeni drita e kësaj bote. Në vuajtjet e kësaj bote, Krishti thotë se ju jeni kripa e tokës. Të duket pra ndryshimi, këtu të dallohet ndryshimi, të dallohet në mërzin e njerëzimit gëzimi i frymës së shenjtë. Në frikën e kësaj botet të dallohet shpresa jonë te Krishti. Në qoftë se e duam Krishtin me gjithë zemrën tonë, me gjithë shpirtin tonë, me gjithë mendjen tonë dhe forcën tonë, atëherë do të lutemi dhe ka për të na dëgjuar. Do t'i flasim dhe do të na përgjigjet. Do të na flas dhe do t'i përgjigjemi. Do të bashk veprojmë dhe do të bashk bisedojmë me te. Për para syve të ti, do të na bëj të denjt. Ai ka për të na bërë të denjt dhe të çmuar, sikur se është e shkruajtur, se që u bëre i çmuar në sytë e mi dhe të lavdërova sepse unë të kam dashur. Kjo pra është një ftesë, kjo është një lutje, kjo është një këshill që na jep fjala e Perëndis sot. Të gjithëve ne që dëgjojmë sot fjalën e Perëndis dhe ju lutem shumë ta marrim seriozisht, sepse nuk janë fjalë të një njeriu të pat vlerë, por janë fjalë të lavdishme të Perëndis, të shkruajtur në fjalën e Perëndis së vërtet. Besoj sot Krishtit dhe do të jesh i mbrojtur nga një mbrojë qiellore. Shpresoj atij dhe do të rrosh në siguri, gjithnjë në siguri. Duaje atë dhe bekimi i ti do të jetë i plot në ty, do të bashk bisedoj me ty, do të bashk veproj me ty, do të të lavdëroj ty në mënyrë që të lavdërohet emri ti i shenjtë. Dhe nga që Jezu Krishti na siguron duke na thënë se pa mua nuk mund të bëni asgjë, për këtë arsye, duke kuptuar nga njëra anë nevojen që duhet t'i besojmë atij, të shpresës që duhet ta kemi tek ai dhe të dashurisë tonë që duhet të mbështjellë fytyrën e tij, duke kuptuar pra nevojen nga njëra anë dhe e dyta duke kuptuar pa mundësin ton, duke kuptuar dobesin ton, t'i bëjmë këto gjëra. Për këtë arsye, të lutemi tani, të qohemi në këmbë, që t'i kërkojmë hirë Perëndis, të mbush zemra tona me besim, t'i mbush zemra tona me shpresë, por edhe me dashuri, sikurse është e shkruajtur, se dashuria e Perëndis është e dhënë në zemra tona në përmjet frymës të shenjtë.